Përshëndetje miqtë e mi, unë jam Linda Karadaku. Përsëri jemi së bashku në Ora News me emisionin ton Balkan Magazine. Kemi sonte të ftuar nga Prishtina, nga Kosova, zonjën Edita Tahiri, zëvendës kryeministre e Kosovës, me të cilën do të flasim gjerë gjatë për bisedimet Kosovë-Serbi, për atë çka ka ndodhur deri tani, pika deri ku është arritur që të ketë marrëveshje me palën serbe, çfarë pritet në të ardhmen. Do të flasim edhe për mesazhet që dha kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në Serbi, në Beograd dhe në Luginën e Preshevës, si u pritën ato. Do të fillojmë pra të flasim me zonjën Edita Tahiri. Zonja Tahiri, më dëgjoni? Po, përshëndetje, Linda. Përshëndetje, zonja Edita. Atëre, pyetja e parë, le ta filloj me ngjarjen më të fundit, ka të bëjë me vizitën e kryeministit të Shqipërisë Edi Rama në Serbi, në Beograd dhe në Luginën e Preshevës. Si u pritën në Prishtinë këto mesazhe? Vizita e kryeministrit të Shqipërisë, zotit Edi Rama, në Serbi, ka një vlerë shumë të veçantë, madje edhe me të konsiderohet si një vizitë historike, për shkak se vetë konteksti në të cilën ndodhi kjo vizitë i jep peshë historike, jo vetëm se ndodh pas gati më shumë se gjysma e një shekulli, por edhe për faktin se Shqipëria në këtë vizitë ka pasur pozicion shumë të fuqishëm edhe kombëtar edhe ndërkombëtar, pozicion me avantaj geopolitik dhe ndërkohë të në vetë të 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 një dy shtetë që parin, edhe Kosova është e pambarë, janë fuqizuar shqiptarët tjerë jashtë Kosovës dhe Shqipërisë, por edhe në pozicionin ndërkombëtar, Shqipëria sot është antare e NATO-s, e Serbia nuk është, dhe që të dyja vendet kanë statusin e kandidatit për Bashkimin Evropian. Qëndrimi i kryeministrit të Shqipërisë, zotit Rama, shfaqi politikat vizionare dhe euroatlantike të Shqipërisë në raport bilateral me Serbinë, por edhe në raportet rajonale që janë me rëndësi për paqen dhe stabilitetin në rajon. Dhe unë mendoj që zoti Rama mbrojti dhe avansoi interesat nacional duke kërkuar nga Serbia që të braktis politikat hegemoniste dhe politikat e vjetra dhe të jetë një shtet evropian duke njohur pavarësinë e Kosovës, realitet i pakthyeshëm dhe si një realitet që kontribon për paqen dhe stabilitetin rajon, si dhe kërkoi që të drejtat e shqiptarëve në Luginën e Preshevës të respektohen sipas standardeve ndërkombëtare, dhe vuri në tekstin se politikat e standardeve dy fishta, ku një shtet kërkon për minoritetet e veta më shumë dhe nuk është gjendje t'i aplikoj për minoritetet që i ka në shtetin e vetë, u theksua qartë se nuk janë të lejushme dhe nuk janë politika evropiane. Pra, përgjithsisht, mendoj se Shqipëria shënoi një dëshmi që është një shtet euroatlantik dhe ka vizion të ndërtoj marrëdhënie të reja me shtetet e rajonit. Po, e qartë, shumë e kuptueshme tashmë dhe shumë e komentuar kjo çështje. Zonja Edita, le t'i kthehemi marrëdhënieve të vetë Kosovës me Serbinë, dialogun që ka nisur, ju keni qenë bars se këtij dialogu dhe vazhdoni të jeni shumë e angazhuar në të. Çfarë është arritur deri tani? Marrëdhëniet e Kosovës dhe Serbisë në kuadrin e dialogut të Bruxellit janë një përpjekje për të vendosur marrëdhënie ndërfaqësore me ndihmën e Bashkimit Evropian dhe me ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe këto marrëdhënie ndërfaqësore po ecin me një proces që adreson çështje të ndryshme që janë pengesë për të vendosur marrëdhënie ndërfaqësore, por vizioni jonë është që ky dialog i Bruxellit në fund do të sjellë rezultatin që Serbia do të njohë pavarësinë e Kosovës. Edhe kjo është e mundur, Dhe në zonja një Edita. moment i Dhe kjo është e caktuar do të mundur. kërkojë edhe falje për gjenocidin që ja ka bërë shqiptarëve të Kosovës. Dhe kjo është e mundur që ju prisni që vërtet Serbia një ditë do ta njohë pavarësinë dhe do të kërkojë falje për gjenocidin që bëri në Kosovë. A mendoni që zyrtarët serbë janë gati për këtë? Përsa i takon mentalitetit aktual të udhëheqjes së Serbisë,
nuk ka shenja që ata janë shëruar nga sëmundje hegemonisë. Mirë po, Serbia ka shfaqur politikat se saja zyrtare që të bëhet antare bashkimit evropian, dhe është e vetëdijshme që në këte rrugë evropiane janë edhe disa kushte esenciale, një prej tyre është marrëdhënjet e mira fqinësore, prandaj, Serbia do të detyrohet vendos marrëdhënjet mira fqinësore me Kosovën që nënkupton njohjen e pavarësisë Kosovës, nëse dëshiron të bëhet antare bashkimit evropian. Okej, okay. Atëre, nga jo që tim deri tani, dialogu me Serbin ka prodhuar një sër marrëveshjesh, që janë kryesisht marrëveshje teknike. Cilat prej tyre do të veçoni ju si marrëveshje që kanë më shumë karakter politik dhe që do të ndihmonin pak a shumë që të shkohet në rrugën drejt njohjes së Kosovës nga Serbia? Mund t'ju them që deri më tash ka pas një përparim shumë të madh në kuptimin e arritjes së marrëveshjeve në fushat caktuara, por edhe zbatimit të tyre. Sa do që ende vrehet mungesat e vullnetit politik serbis për t'i zbatuar të gjitha obligimet e Bruxellit. Me gjitha të mlejonit veqoj vendosen e një bashkëpunimi shumë të rëndësishëm dërshkëtëror mes të dyja vendeve, në menaxhimin e integruar të kufirit, praktikisht ka bërë që Serbia kufirin ndërshtetëror me Kosovën, dhe janë vendosur modele evropiane për të rritur kontrolin, për të ulur ekonomin jo formale dhe për të krijuar ambient më të mirë për lëvizjen e lirë të qytetarëve të dyja shteteve, por edhe më gjerë. Po ashtu, mund t'ju them se marrëveshja për bashkëpunimet rajonale, ku Serbia ka ecur pengesat që ja bënte Kosovën në antarësimet në organizata dhe iniciativa rajonale, është po ashtu një hap drejt normalizimit të marrëdhënieve. Dhe mund këtu të numëroj tregtinë e lirë si marrëveshje. Pastaj, fillimi i pagesës së taksave doganore në këto pikat kufitare, ka një sinjal që do thosha që Serbia ka filluar të heqë dorë nga ndikimet që ja ka bërë sërbet veriut, sepse sot kemi komunat veriore që funksionojnë me ligjet e Kosovës pas zgjedhjeve lokale të vitit 2013, të tjera zhvillime të rëndësishme. Okej, okay. Zonja Edita, është folur shumë për pozitën e pakicave në rajon, ka pasur krahasimi midis Shqipërisë, Kosovës, Serbisë. Kryeministri Rama tha në Serbi dhe tha edhe në Beograd dhe në Luginë e Preshevës e përsëriti, që ajo mënyra se si shqiptarët i kanë trajtuar pakicat në Shqipëri dhe në Kosovë është në fakt një model i cili duhet marrë si till për të përdorur në vende tjera, pra një model fantastik që mund të përdoret. A mund na jepni disa shembuj se si ky model ka funksionuar dhe po funksionon në Kosovë? Se si pakicat kanë aq të drejta sa nuk i kanë për shembull shqiptarët në Luginë e Preshevës apo nuk i kanë pakica të tjera në vende tjera të rajonit? Esenca e çfarëdo politikas që shtetet realizojnë në raport me qytetarët dhe minoritetet është jo vetëm te baza ligjore, por më shumë te zbatimi praktik i ligjeve. Për dallim nga Serbia, Kosova, po besoj edhe Shqipëria, jo vetëm që i kanë dhënë minoriteteve garanci dhe të drejta si pas standardeve më të larta, por zbaktimi praktik i tyre është i përditshëm dhe minoritetet e ndjejnë prakte politik shtetërore që i trajton barabartë gjithë minoritetet dhe ka parasysh që në çdo shtet ka minoritete dhe minoritetet meritojnë të trajtohen si duhet. Këtë nuk e banë Serbia. Kemi rastin e shqiptarëve të Luginës e Preshevës, por edhe të tjera minoritete në Serbi, të cilët vazhdojnë të vuajnë nga mos zbatimi praktik i ligjeve apo i standardeve evropiane për minoritete. Dhe në veçanti bje në sy etika e standardeve të ndryshta. Pra ajo që Serbia vazhdimisht insiston për serbët në Kosovë, nuk është gjendje të zbatoj për shqiptarët në Luginën e Preshevës. Prandaj zoti kryeministër i Shqipërisë, Rama i bëri me dije Serbisë që du të respektohen standardet e njëjta dhe minoritetet në fakt mund të ndihmojnë edhe në avancimin e urave në shtetet e rajonit. Exakt, exakt.
Zonja Dita, si e shihni ju të ardhmen e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë? Ku do të shkojnë, deri ku mund të shkojnë? Çfarë mund të presim? A ekziston mundësia që të kemi më në fund një traktat miqësie midis Kosovës dhe Serbisë që do të jepte fund këtij problemi shekullor edhe më shumë bile? Unë më shumë do të shihja këto marrëdhënie në kontekstin e kombeve. Pra, njohja e pavarësisë Kosovës nga Serbia, jo vetëm që kontribon për vetë që dhe stabilitetit rajon, po do të kontribon që më në fund shqiptarët dhe serbët të mbyllin një kapitull të marrëdhënieve negative dhe të hapin një kapitull të qinësis si dy kombe që jetojnë këtu në të njëti rajon. Këte rajon dhe si dy kombe që dëshirojnë të bëhen pjesë e familjes euroatlantike. Ne si shqiptar, por edhe Shqipëria dhe Kosova, e kemi dëshmuar dhe po e dëshmuar. Ne madje Kosova kemi pranuar të bisedojmë me Serbinë, si ish okupator edhe pa njohë pavarësinë e Kosovës, pikrisht pse dëshirojmë të kontribuojmë pra për marrëdhënie të mira fëqinësore mes Kosovës dhe Serbisë dhe marrëdhënie të mira fëqinësore mes dy kombeve, shqiptarëve dhe serbëve. Dhe Serbia këtë duhet e këtë parasysh. Edhe ta vlerësoj. Është ka kaluar koha kur Serbia ka pas një politik dominuese, jo vetëm ndaj shqiptarëve, por edhe ndaj tjerëve në rajon. Është koha kur Serbia duhet kuptoj se Ballkani mund të jetoj në paq, vetëm midis kombeve dhe shteteve të barabarta. Okej. Zonja Tahiri, le të rikthemi pak asaj që po ndodh brenda për brenda në politikën e Kosovës. Kemi një situatë goxhatë problematike, do thoja unë. Mbas kaq muajsh pas zgjedhjeve parlamentare, nuk kemi ende institucione të reja. Dhe në fakt, kjo është bërë edhe më problematike duke u afruar edhe fundi i vitit. Dhe me sa thonë zyrtarët atje, edhe njerëz që kuptojnë mirë nga financa dhe nga buxheti, rrezikojnë me atje dhe pagat e atyre që punojnë në administratën publike në janar. A kemi mundësi të shohim shpejt një zgjidhje? Çfarë po e pengon zgjidhjen, sipas jush? Çfarë dua të them se është një politikë, një situatë edhe problematike e demokratike. Krijimi i institucioneve të reja të dala nga zgjedhjet nacionale të qeshorit, është një proces demokratik dhe natyrisht që subjektet politike janë në një përpjekje që të marrin pushtetin. Mirë po, paradoksi i kësaj situate është që Partia Demokratike e Kosovës është fituese e zgjedhjeve, së bashku me partneret më të vegjël, si që është dhe partia ime, Alternativa Demokratike e Kosovës. Mirë po, nga ana tjetër, partit opozitare nuk deshtën këtë pranojnë humbjen, dhe gjetën një formë politike që të bashkohen në një blok opozitar, i cili përka numrat u ipte për parësi, po përka ana ligjore dhe kushtetuese i kufizonte, ndërkohë që Partia Demokratike përka ana kushtetuese ishte në e përsi. Këte paradoks, mendoj, liderët kryetorë të këtyre partive u desh të shohen që nga fillimi, dhe mos të zgjasin ka të shumë. Për vendimit tim ishte një politikë racionale, që 5-6 muaj nuk u pa me një sy ma real se cilat janë mundësit dhe cilat janë pengesat. Tani kemi ardhur në një kohë që unë besoj që nuk kemi ma kohë për të humbur, është koha që të dalim nga politikat iracionale dhe rëpërim politikat pragmatike që janë edhe demokratike edhe ligjore. Dhe nëse të ketë një shikim të këtil ndaj problemit apo ndaj këti ngërqit, edhe zgjidhja do të vije. Unë mendoj se një qeveri stabiliteti me partit që kanë pesh politike në Kosovë, përfshirë edhe partin fituse PDK-n, është një formulë që i duhet vendit sot. Pra qeveri me bazë të gjërë? Me bazë të gjërë, po të partive kryesore. Do të thotë që ju përjashtoni vetë vendosjen nga ky kalkulim, apo jo? Nuk kisha dashur që të flasë me emrat përveçëm, se para unë nuk marë pjesë në këto bisedime, e qartë, e qartë. Jam u vetë e një partije më të vogël. Edhe nuk kisha dashur ka shumë se mjaft ka tensionime dhe polarizime, nuk dëshirojt kontribuoj më shumë. Që të shtojnë edhe më tepër.
Zonja Edita, dhe... Ashtë kohë që pikrisht të gjejmë mundësin të kontribuojmë që dalim nga kjo situatë. Po, edhe një pyetje e fundit. Kosova ka një tradit, ka një precedent të zgjedhjes së një zyrtari shumë të lartë, siç është rasti i presidentes Jahjaga për shembull, nga Zarfi, ajo që u quajt presidentja e Zarfit. Megjithatë doli që ishte presidente shumë e mirë, me sa është parë në këtë kohë. A ekziston mundësia që Kosova të ketë përsëri një qeveri Zarfi, një kryeministër të dalë nga Zarfi? Po, Linda, ti vetë jeni një gazetare me shumë përvojë apo jo? Shpresoj. Dhe të kishtë kreditu se dalja nga çfarë do formulash apo zarkës. Exacto. E dyta, leadershipi është një përgjithsi e lartë. Kërkon cilësit e lartë atyre që zgjidhen. Vetë forma kompromituese e zarfave ja krijon një handicap liderit. Por në qose liderit i mungojnë edhe kapacitetet tjera, atër tel se nuk u desh të përdoret zarfi, prandaj unë besoj se as tash nuk duhet të përdoret. Kosova ka mjaft kapacitete. Kosova ka leadership të konsoliduar. Mos harroni, një pjesë kryesore e këtij leadershipi, ku bëj pjesë edhe unë, jemi ata që kemi bërë procese historike për Kosovë. Ne jemi ata që kemi qenë udhëz televizie, qoftë pasore, qoftë rezidencës ushtarake, jemi ata që kemi dëbuar Serbin nga Kosova, kemi ditur të lidhim alianca strategjike, si që është alianca me Shëban, me partnerët evropian. Pra Kosova ka kapacitete, sincerisht nuk i duhen zarfa. Atëherë miqtë, ishim së bashku këtu në Ballkan Magazine me zonjën Edita Tahiri, është një zyrtare e lartë, është zëvendës kryeministre e qeverisë së Kosovës, është një politikane me shumë eksperiencë që prej dekadash të tëra, folëm qoftë për mesazhet që u dhan nga kryeministri i Shqipërisë Edi Rama në Beograd dhe në Luginën e Preshevës dhe folëm edhe gjithashtu gjëre gjatë për krizën politike në cilën është Kosova muaj të tërë pas zgjedhjeve parlamentare, nuk ka ende një qeveri të re. Zonja Edita Tahiri e theksoi dhe ritheksoi disa herë se ajo çka nuk i duhet Kosovës është një qeveri e dalë nga zarfi, siç ka pasur precedent dhe është vepruar më përpara. Unë jam Linda Karadaku, ky është fundi i Ballkan Magazine për sonte, ne do të shihemi përsëri së bashku të dielën me një best of të të gjitha materialeve më të mira që kemi pasur këtë javë, që janë bazuar kryesisht në vizitën e kryeministrit Rama në Beograd dhe në Luginën e Preshevës. Ju ndërkohë vazhdoni të qëndroni me Ora News. Nga unë, miru pafshim.